Për herë të parë, zgjedhjet lokale në Kosovë do të zhvillohen në masa kufizuese për shkak të COVID-19. Por drejtori i Asociacionit të Komunave, Sazan Ibrahimi, kërkon që në ditën e zhvillimit të procesit zgjedhor dhe në vazhdim të hiqet ora policore. Gjatë asoj dite dhe gjatë asoj nate, do të kemi një numër jashtëzakonisht të madh të vëzhguesve, po dhe komisionerëve të cilët do të lëvizin, po të cilët mund të qëndrojnë edhe deri në orët e vona të mbrëmjes. Argumenti tjetër është se në disa komuna pritet të kryetarë të fitojnë pa balotazh dhe në ato komuna mund të ketë festa. Për këtë arsye, në mënyrë që të mos provokohet situata, pas orës 22, është një argument plotësues që të hiqet kufizimi i lirisë së lëvizjes. Ibrahimi thot se nëpër qytete do të ketë edhe fest, pavarësisht pandemisë. Që nga viti 2000, kur janë bërë zgjedhjet e para lokale, këto zgjedhje kanë qenë si fest në të gjitha komunat e Republikës Kosovës dhe është hera parë që kemi një kufizim të tillë në ditën e zgjedhjeve lokale. Për këtë arsye kërkojmë mirëkuptimin e nivelit qendror, sepse ka mundësi që në komuna të ketë fest gjatë asaj nate dhe mos të prishet sharmi i demokracisë lokale, sepse Kosova konsiderohet se ka mbrit një pjekuri sa i përket organizimit të zgjedhjeve, sidomos atyre lokale, dhe shpresojmë që një kërkesë e tillë, e cila është legjitime, e cila buron me shumë argumente nga kryetarët e komunave, të miret parasysh. Të njëjtën kërkesë për heqjen e orës policore e ka edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve.